Thank you very much and first of all thank you for the invitation. Faleminderit për ftesën. Në këtë aktivitet të rëndësishëm. Së pari më lejoni që t'ju kërkoj ndjes që nuk kam patur mundësinë që t'isha fizikisht në Tiranë. Kjo mundësi është një rast shumë I mirë që ne të kuptojmë se cilat janë të gjitha veprimet që ka ndërmarrë Shqipëria dhe se çfarë mund të bëhet më tej në luftën kundër korrupsionit. Kjo çështje është në fakt në thelb të kësaj pune, pra dhe siç e thate edhe ju dhe për kapitujt 23-24, dhe është po ashtu së pari e rëndësishme për qytetarët shqiptarë. Dhe pikrisht sa I përket edhe kësaj konference dhe tematikës së saj, pra për temat që janë zgjedhur, pjesëmarrësit që janë përzgjedhur, vjen në një moment shumë të mirë për angazhimin e Shqipërisë për të trajtuar këtë fenomen. Dhe në këtë kontekst, me lejoni të ritheksoj që lançimi zyrtar I negociatave me Shqipërinë është në fakt përparësia më e lartë për Shqipërinë, por më tepër në këtë kontekst ndërkombëtar në cilin ne tashmë po jetojmë. Dhe përveç këti konteksti, pra pikrish në edhim që ka ndodhur në datën 24 shkurt dhe më lejoni që të them edhe një herë dhe të falënderoj Shqipërinë, të përgëzoj Shqipërinë për mbështetjen e saj të fort, të qëndrueshme dhe të pakthyeshme pram në mbështetje të Ukrainës dhe të politikës të jashme të BE-s dhe asaj të sigurisë, sepse në fund të fundit ne po flasim për vlerat e përbashkëta që ka Shqipëria me BE-n. BE-ja e dëshiron që Shqipëria të jetë pjesë e BE-s dhe të gjithë Ballkanin Perëndimor dhe udhëheqësit e kanë bërë këtë gjë të qartë dhe besoj se do ta bëjnë të qartë edhe në fund të qershorit. Qëndrimi I Komisionit Evropian në këtë kontekst, pra për diskutimet që po bëhen për fillimin e negociatave është shumë e rëndësishme sepse Shqipëria është gati tashmë për çeljen e negociatave. Natyrisht kjo nuk do të thotë që të gjitha sfidat apo problemet nuk ekzistojnë më, por që se po të ishte kështu Shqipëria do të ishte shtetantare, ka thënë edhe kryeministri. Por është thjesht që ne e kuptojmë punën që është bërë dhe rezultatet konkrete që janë treguar. Kështu që prandaj ne dëshirojmë që negociata të çelen me Shqipërinë, prandaj është shumë e rëndësishme që me qënë se ne e shikojmë pra se cila ka qënë e curia reformës, si ka e cura jo, qëfar rezultate që janë arritur, të gjitha këto gjëra e kanë qënë të qarta në metodologjin tonë, pra Shqipëria duhet të konsolidoj mëtej këto rezultate dhe të përshpejtoj edhe mëtej punën e saj. Dhe kjo është pikrisht arsye sepse reformat nuk duhet të reshten, po të përshpejtohen dhe janë ende përparësi në agjendën tonë. Pra edhe sa I përket asistencës teknike, asaj financiare, pra mjete shumë të rëndësishme për të ndihmuar me reformat në Shqipërinë. Po ashtu metodologjia e rishikuar e zgjerimit të cilën unë sapo e përmenda, flet pikrisht për këtë çështje dhe për bazën e punës që duhet bërë, vlerëson të gjithë punën që është bërë, punën që ju po bëni. Dhe gjithçka që është bërë edhe në të shkuarën dhe gjithçka do të vlej dhe do duhet të jetë edhe më shpejt dhe do të bëhet më shpejt pasi të fillojnë negociatat, sepse I tillë është procesi dhe shpresojmë që kjo do të ndodhë shumë shpejt. Shqipëria ka marrë të gjitha masat që të zbatojë një reformë në drejtësi e cila ishte shumë e plotë, thelbësore, por dhe është bërë pra shumë punë e cila kanë ndihmuar për ta vendosur Shqipërinë në hartën, do të thosha unë, të atyre vendeve të cilat janë gati për të ndërmarrë reforma kurajoze. E gjithë kjo reformë ka qenë historike për vendin. Pra ka filluar një ndryshim thelbësor. Një ndryshim që do të thotë që askush nuk do të mund të gëzoj më mos ndëshkimin. Pra është një vlerë e rëndësishme e përbashkët e BE-s dhe ne jemi një partner I fortë I Shqipërisë në këtë aspekt.
hard total work. Pra, puna e vështirë dhe e fortë që duhet bënë në institucionet e vettingut, të gjithë pra organet, por po ashtu edhe puna që ka bërë operacioni ndërkombëtar i monitorimit, ka vijuar pra pikrisht për të arritur rezultatet që janë kërkuar nga Shqipëria, por mbi të gjitha për qytetarët shqiptar. Dhe ne kemi besim që kjo konferencë do të ketë edhe kontributin e saj dhe do të japë kontributin e saj në luftën kundër korrupsionit, pikrisht edhe në bazë të rezultateve që janë arritur tashmë. Pra ne do të vazhdojmë të mbështesim punën e organeve të vettingut nga sulme të ndryshme, nga frikësime, pikrisht nga ata persona që nuk duan të shikojnë rezultatet që do të vazhdoj të japë reforma në drejtësi dhe do të na duhet shikojmë rezultate edhe në mënyrë sistematike, pra edhe ndjekjen penale sistematike dhe të vazhdueshme të asaj sjellje penale, pra kriminale që është nxjerrë në pah nga organet e vettingut. Dhe kjo përpjekje paralele në fakt po sjell më shumë integritet në Shqipëri, në institucionet shqiptare, efikasitetin e saj dhe ka një sër fushash për cilat ne po bashkëpunojmë me ju, me të gjitha institucionet për të ecur përpara me këtë agjendë të rëndësishme. Ne kemi parë pra ecurinë tuaj në Shqipëri, sa i përket një sistemi të mirë ligjor, institucioneve të shëndetshme dhe për të siguruar zbatimin e reformave që janë miratuar tashmë. Dhe sa i përket zbatimit të ligjit, nga ky aspekt, ne kemi parë po ashtu edhe sinjale shumë të rëndësishme të kësaj ecurie. Sigurisht që ka ende punë për të bërë, mund të jetë kjo për sekuestrimin, konfiskimin e aseteve kriminale, ose mund të jetë puna që duhet bërë për të patur një historik edhe më të fort për sa i përket ndjekjes penale, punës që do të vijojë të bëj spaku, ka pra ende e curi që duhet arritur, por edhe shumë sfida të rëndësishme. Dhe ju e keni treguar që me manën e operacioneve intensive që keni bërë me shtetet antare, pra sa i përket zbatimit të ligjit dhe agjensive zbatimit të ligjit, ky ka qënë një dimension shumë i rëndësishëm për ne në fushën e sundimit të ligjit. Natyrisht që lufta kundër korrupsionit ka të bëjë edhe me parandalimin, kështu që do të thotë rritjen e shërbimeve digitale, që edhe kjo sjell në fakt një ulje të barrës administrative për bizneset, por edhe për të trajtuar informalitetin. Kjo natyrisht që është sfidë në vetvete, sepse gjithnjë individet e cënueshëm duhet që të mbeten në qendër të vëmendjes të politikave të qeverisë, sidomos për ata individ që nuk kanë qasje në shërbimet online, pra nuk kanë mundësi të përdoren ato. Dhe ky është një element shumë i rëndësishëm në këtë tranzicion kaq të plot që po krijohet pra drejt atyre sistemeve për të krijuar një vend pa korrupsion. Dhe ky në fund të fundit është objektivi juaj dhe një objektiv të cilin ne ndajmë me ju dhe mbështesim fuqimisht. Ecuria që shikojmë pra progresi i Shqipërisë na ka përforcuar mendimin ton që Shqipëria jo vetëm që i ka përmbushur të gjitha këto kushte pra që ishin vënë, por edhe do të vijoj të bëj kështu, të bëj këtë gjë. Sigurisht që mund të mbështeteni tek ne, që Bashkimi Evropian dhe të gjitha institucionet, jo vetëm që ju kanë mbështetur dhe po ju mbështesin, po do të vijojnë të mbështesin në të gjitha këto përpjekje. Nëse kjo është ka të bëjë me shtetin e së drejtës apo me çfarë do lloj fushë tjetër për negociatat të cilat ne shpresojmë që do të fillojnë shumë shpejt. Do të jetë një fazë e re kjo në marrëdhënien tonë, marrëdhënien Shqipëri-BE, dhe do të ofroj po ashtu edhe një sër mundësish të tjera për të fuqizuar bashkëpunimin tonë dhe për ta çuar Shqipërinë sa më shpejt drejt antarësimit në BE. Faleminderit shumë dhe me këshëri pres diskutimet tuaja. Faleminderit. Shumë faleminderit zonja Matuella për vlerësimet.